Shqipëria ka lënë pas Serbin dhe vende të tjera të rajonit përsa i përket përmirësimit të klimës së biznesit. Ky është vlerësimi i raportit Doing Business i publikuar nga Banka Botërore. Për Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes, Arben Ahmetaj, ky është vlerësimi më i mirë në historinë 22 vjeçare postkomuniste të Shqipërisë. Ky vlerësim i të bërit biznes që reflekton në mënyrë të drejtë për drejtë eksperiencën e përditshme të sipërmarrësve dhe kompanive që asistojnë të bërit të këtij raport, tregon mbi të gjitha se marrëdhënia qeveri-sipërmarrje ka kaluar në një stad të ri përmirësimi. Vlen po ashtu të theksojmë se një kërcim cilësor është kryer dhe në lidhje me vendet e rajonit, ku kemi lënë mbrapa Serbinë dhe disa vende të tjera. Ndërsa Partia Demokratike i lexon raportin e Doing Business si një nga arritjet që ka nisur me reformat që në kohën e qeverisë Berisha, deputetja Jorida Tabaku argumenton dhe liston edhe disa pika ku Banka Botërore i referohet kësaj klime të mirë biznesi për vendin tonë. Edi Rama dhe qeveria e tij është e dëshpëruar që të gjejë qoftë edhe një notë kaluese në qeverisje, ndaj gabojnë lehtësisht kur komentojnë raportin e fundit të Bankës Botërore. Banka Botërore ka vlerësuar Shqipërinë nisur nga reformat që janë bërë në Shqipëri, po sigurisht për para kohës se Edi Rama vinte në qeverisje. Tre fusha kryesore kanë pasur përmirësim: marrja e një leje ndërtimi, regjistrimi i pronësisë dhe pagimi i taksave. Raporti të Bësh Biznes 2015 vlerëson edhe Kosovën, ku përmirësime kanë nxirjen e lejeve të ndërtimit pas krijimit të skemës së re të inspektimit dhe uljes së tarifës për marrjen e lejes.